kuzhina me vizin jemi komplet haj. Gatuajmë atje edhe më që kë solucion këtyre zërgjumi, po bëjmë gjellën me krip mos e hanë fare shëllije. Po edhe më krip shumë, let mos e hanë, apo shumë. Pas vitën e u lëndova. Alianca e kripës, nuk u bën përshtypje, vazhdoni. Mua më bëri, u ndjeva i fyer. Loja duhet të shkoj deri aty pa veprime fizike. Ke ardhme fuqitë tua, me forcën tënde, po ke ardhë si kërmilli. Ke ardhme aftësitë tua, për mua e tije nuk je as kangur, as Luana, dhe je kërmill. Kërmill nuk është fyerje, po është konstatim, sepse unë e dua kërmillin. Kërmill që ka ardhme forcat e tua, kërmill. Konjunktura, skutliqe, dallavere, zgjuarësia, fati, zarfat. Po mund të kritikosh sjelljen e zot, skuze je. O bleti, po skutliqe mos e përmend të paktën, son po them në graveta të pilaf, mos ta kisha ngrënë, të jepja aty mund. Gjallat e fillon, je skose, je zvaritur si përmill deri këtu. Fjallori Bledit është tërsisht e papërshtatshëm në këtë shtëpi. Po instalon këtë fjallori në shëmtuar që për mua nuk duhet ekzistoj. Dea vazhdo në ruan qëtësin e saj vrastare. Po si guxon ti të më thuash mua? Është kompliment, e ti jesh krenare. Ti jesh kompliment, për mua është kompliment. Në Bledi. E ka pa si lojtar ordinere, si që të tej. E ka pa si lojtar që jesh në shtu si përmill. Ashtë edhe mojnë kështë sa që për faqët zezë. Mirë ke bërë se troqe vëmëndje, se gjithë jetë ti strejt do të vëmëndje. Asi prezantuse, asi lojtare, asi prezantuse e qau prezantuse. Skuse është pjesë e karakterit të saj. Këto vjetë të tjerë të drejtë të më vësh mua atitete. Në 50 vite ti këtë ke mësuar. Në ofendosh njërëzit në 50 vite të ke mësuar. Nuk është ofendim, nuk është e karakterit tënd. Ofendim pas ofendime pas ofendime, ti është nuk dalonte. Baba jot, me qënë se është moshe madhe. Mos u përmend mua familje të bërda Bledi, ka ishë po të them. Lëri këto filma, jo me mua populizmat, atje në dropu, kur të vesh, te fshati gjyshes bëji, jo me mua këtu. O arkitekte dështuar, do të filloj unë? Filo. Hai pra, po, kujdes, më tregon ti mos punu në babajnë. Arkitekte me diplom të bler, e pa aftë, si një njëri, pse jeti këtu, kusht të thatu që je VIP? Profesioni e pa aftë, zero, anonime. Si se një vjeri për arkitekte, te e është blogere, thë. Blogera për arkitekte, me titra del këshu, del blogere. Nuk s'ke dal arkitekte në një. Dhe i thot kusht të një ty, po në titi programi, me ata që të njojnë ty, më njojnë dhe muaj bje. Bledi kërkon në zorë debate, debate fiktive, kërësisht. Ti ke dal në video mbrëm skuse 100 karache. Edhe kur të dalësh... Ti e si fjallë, ti e si fjallë, skuse, skuse. Ordinere, arkitekte dështuar, për mëndë mua babajnë, por ku je ti këtu? Ti lojtare ordineri e lojtare përgjishme. E, zgurë e tani. Se je e ce këtë, si që je dështuar në arkitekturje dhe lojtare. Më besoni, jam bërë mashtruesa, ishin amatorë, u bëm profesionist. Ja ushtare Oltës, shkolla fillore Oltës nuk u ka mësuar argumenta, u ka mësuar të bërtisi, edhe të qani. Do dhe të mështu që unë të dajnë nga vetë, ndosha do të mështu që unë të ofendoj. Jo së ofendova, je pa aftë, ta konstatova. Arkitekte mi në thuaj, ku shë godina jote? E, lëre, që e mësuar me argumenta këshu të krevati natën. Moj, a i të thati do jetë në helmë dhe ti qeshje tani, mo vëzna bë filma. Në momenti që shef që dikush thot do t'i helmojmë apo ku diun, ato lloj shakash, automatikisht thot kjo me muaj bie po sillet fallse. Nuk të kam inat si person më ideja, thjesht dua të të nxjerr nga shtëpia. Unë kam thënë që ideja nuk ka aftësim për të përballuar situate të tilla. Mos gënje se e bërmë ashtruce ordinere, më fal se e femër. Do të më testoj limitet e nervat e mia. Ata janë për ta helmuar ose jo, nuk do të helmoj sot, po do të jetë krip. Dhe ti qeshja. Dhe kjo është vrastare në raportet e shoqërisë tonë. Nuk më pëlqen të më ofendoj. Është batut. Ata i do t'i elmojmë, është batut. Ti e pa aftë, është batut. Ti e kërmiu, është batut. është batut. Ke batuta shumë të shëmtuara. Po s'më duket për të qeshur pra. Fjalët për të ofenduar i dim gjithë, nuk është se i din vetëm ata që ofendojnë. Po i pa fytyrë çfarë është? Jo, nuk është batuta. Okej, mbaj. Unë kam batuta. S'më bën për të qeshur, më ofendojnë. Jo, është ironia e thellë, nuk arrin ta kuptosh. Ti më sa u futa, ti bëre dallavere. Ka unë do vazhdoj me batuta, do vazhdoj me batuta. Se kam dëgjuar unë qetësorin që ka thënë do të hedhen, pas kam qenë unë jam rekrutuar dhe jam inkriminuar. O bledi ti nuk ke logjikë. Jo, ti ke logjikë. Ke logjikë, po flet mirë shumë keq. Të më thot njeri mua që unë do elmoj den. Ti thua, vla, ti kura e ke qik të rënd, po, kri fide, po, jo, ta një elmi. Ti reagon da i që dhe dojgji, të me të gamaje me qikje, me organe, me këmbe, me do. O, bledi më lodhe, kokë nuk të dëgjoj, do të më sinqeri që shumë i lodhë, shumë ua që a njeri, u s'pushon. E di që ka një qëllim për bashkë me mu, që jam e marrë do haqet vjetra. E, a thot që jo, unë kam pas
fatë, ka pas nominimet forta. Nuk e din vëtë se si ka rritë dhe një këtë zëtë din. Dy gjane, fati dhe puthja emë, me emë. Ishi mund t'i Kjara Mikela në nominim. I fute puthja në emë shenë aty, Igu Mikela. Deja përshin badnore e haruar këtë brënda. Herë në dytë, ty të kujtu herë a parë dhe kryove jena puth me shfatin. Njerë si puna ideës, kam qef t'i provokoj dhe të shof reagimin e tyre. Si qërtë është që kinë puthja me emësin. Dhe se shofi njerë që silë katë në përshbitë.